Nuk mund të rija pa ardhur në Gjirokastër në këtë vizit dy ditore në Shqipëri ku ka një numër të lartë të nxënësve të minoritetit grek, pasi jam ministri i parë që vizitoi këtë rajon. Kemi ende shumë për të bërë për minoritetin dhe çështjet e arsimit, dhe dua të shoh nga afër atë çka është bërë dhe duhet të bëjmë më tej. Gjatë vizitës që ministri grek i arsimit Andreas Loverdos ka zhvilluar në Gjirokastër, është ndalur në shkollën Pandeli Sotiri. Sipas tij, nga kontakte dhe bisedat e zhvilluara me përfaqësues të arsimit, tekstet për këtë vit shkollor erdhën në kohë. Ndërkohë, Loverdos ka folur edhe për fëmijët e emigrantëve shqiptar në Greqi, ku ofroi mbështetje dhe njëkohësisht vlerësoi produktivitetin e tyre didaktik në shkollat greke. Rinovuam dhe mbështetëm riaktivizimin e një komisioni të përbashkët për shqyrtimin e teksteve shkollore për minoritetin. Në janar do të vizitoj Athinën ministri i arsimit shqiptar. Ne nuk kemi shkolla shqip në Greqi, por kemi nxënës shqiptar që janë në të gjitha shkollat e Greqisë dhe janë nxënës shumë të mirë. Çdo marrëveshje e bërë do të jetë e pranueshme nga të dyja palët. Më pas ai ka vijuar vizitat e tij në shkollën e bashkuar të Dervi Çani dhe Bularatit.